rencave personale të krijetarit të kësaj komune, Mazlum Hasan, i cili nuk respekton as ligjet në fuqi dhe as vendimet që i sjell Këshilli Komunal i Qendrës së Zhupës. Fret në takimin me gazetar, këshilltari i vetëm shqiptar në Këshillin Komunal të Qendrës së Zhupës, Sazan Papraniku, i emëruar nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Organizimi i jetës institucionale të sot është prej vëmendje ndaj ligjit në fuqi, ligjit për veçeverisje lokale dhe ligjit e tjera të cilat prekin niveli lokal, vazhdon Papraniku. Marrë të drejtën të përpara mjeteve të informimit të tregoj pa drejtësit që zhvillohen të ushtruara kryesisht në komunën Qendrë Zhup nga kryetari i komunës Mazlum Hasan. Pa drejtësit që bëhen në këto komunë janë pikërisht e drejta në shkollim, e drejta në urbanizim, pikërisht aty ku janë shqiptarët, ndaj atyre shqiptarëve të cilat kanë objekte, bëhet masakër e pa parë, duke mos respektuar as gjyqin. Duhet të them se Këshilli i Komunës në qendrën e Zhupës, si opozita, janë të bllokuara dhe nuk mund të kryjnë asnjë punë legjitime të veten, përveç atë që çfarë duhet të thotë kryetari i komunës Mazlum Hasan. Ndërka që Ilberi Seni, kryesi i detyres të kryetarit të degës së BDI-së për komunën e qendrës së Zhupës, thekson se takimi ka për qëllim informimin e qytetarëve dhe institucioneve relevante qeveritare dhe jo qeveritare, lidhur me nivelin e mos respektimit të ligjshmërisë nga ana e kryetarit të komunës së Zhupës, të cilët duhet të korrigjojnë veprimet kundërligjore. Lajmet e fundit që ka ndodhur në komunën e Zhupës është haos kundër shqiptarëve, gjithë që ka ndodhe për krijetarit të komunës. Po ashtu i Seni në njëftoj se për zgjedhjet e ardhshme lokale, kjo parti sërish do të dalë me listë këshilltarësh, por ndoshta edhe me kandidatë të mundshëm për krijetar komunit të qendrës së Zhupës.